Kemi do t'i bëhet nesër, kështu që para promovimit e kemi Florentin këtu për t'na treguar më shumë për rëndësinë një ditori të tillë dhe për rëndësinë mbajtjes së ditorit. Si vlerësohet në aspektin psikologjik ndikimi i mbajtjeve të shënimeve dhe mbajtjeve të një ditori, Florent? Kjo është njëra prej arsyeve pse kemi vendosur me kriju një journal, apo një ditor të mirëqenies. Definitivisht pasurit një ditar, që farë dërqofshën ato shënime që ne imbojmë, në stilin tonë që është unik, në stilin që neve nga përshtatët, ka shumë ndikim sepse fillojnë nga mundje logarithënës ndaj vetës, fillimisht. E së dyti mundet me nëzit një ndryshim, mundet me në japë ide treja, mundet me në japë ide për zhjithë problemeve, mundet me në bëmë e kuptu shumë a shumë rrëth sfidave me cilat në apë dhe faqohemi, edhe është një praktikë cila është në nivel global gjithmonë rritje. Një ditor të thjesht mund ta kemi në shtëpi, por pse ta zgjidhim një të tillë? Çka e dallon? Shumë pyetje mirë. Okej. Duke qenë se kemi punuar një kohë gjatë me të dhe është produkti i parë i natyrës tillë në gjuhën shqipe. E kemi pas një ekip i cili ka komplementuar njëri tjetrin. Pse me pas këtë ditor në shtëpi? Për arsye se është një ditor i cili nxit ndryshimin, apo në rastin kur ndryshimi që është i nxitur, e përshpejton atë. Ky nuk është ditar në sensin klasik, sot është një ditë kështu e bëra këtë. Po është një ditar i cili synon me nxit vetë reflektim, jap një huri, edhe të njëjtën kohë motivon, edhe rikthen kohët, momentet e bukura, gjërat që kanë rëndësi për njerëzit që e vlerësojnë atë. Dhe po thuj se po mëre gjitha fletët, gjitha pjesët e ditarit janë universale, që mund